tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kret kjo nuk i largon ta ata nga feja e tyre. Walakinnakum qaumun tastajilun, po ju një njerëz që po nxitoni, doni më i përshpejtu proceset, doni shumë shpejt me ardh rezultat. E Allahu dhe ka caktu ligje, edhe ndodhit në gjithësi ndodhin si pas ligjeve kosmologike që ka caktu Allahu, aty Allahu nuk punën për hatër të askujt. Aty Allahu nuk punën për hatër të askujt. I zbatove ligjet e Zotit, e fitove rezultatin. I la e mazdore ligjet e Zotit, s'ka rezultat. Tash është botrend tek sportistat musliman, elhamdulillah, një fenomen i bukur, i mirë, mirë po. Nuk duhet më mashtru, janë njësë para lojës bëndua. Edhe ta është ajë mendon se, edhe publiku edhe ajë, se si të janë njësë lojën me dua, ka me fitu gjithësësi. Jo, edhin kur bënë punë duaja, kur ti e ke bëtë trajnimin maksimalisht si duhet, kur ti ja ke dhonë, jo 100%, për 110%, mundin stërvitjeve, angazhimit, përgaditjes, pastaj duaja sos pun. Ama ti i pa përgaditun, kur shkojnë kolegë me u stërvit, ti bën qef në hotel, për shembull, ata të zgjojnë herët mëngjes me shku me vrapu, ti thuj jo se ku marrë tu të bëj se fa, edhe nuk ja jep hakun 100% stërvitjeve tuja, mos del para publikut me dua se koritesh. Po jo vetë, po e korit edhe publikun, po e korit edhe muslimant. Po bosh se bëjmë ndoshta edhe dikush me nuk e për Zotin Dhul Xhelal. Ama ja ke dhënë mundin, je stërvit, ja ke kalu krejtve. Nëse në 7 fillon stërvitja, ti në 5 ja ke një stërvitje. Nëse në 7 lihet stërvitja, ti në 8 në stërvitjen. Nëse ata vrapojnë 50 km, ti vrapojnë 70 km, për shembull. Nëse ata vrapojnë pa pesh, ti ishton edhe 10 kile vetës pesh, atere kur tash me lojt, bëndua publikisht. Sepse ja ke dhonë hakun, edhe atër ki drejt me lutë Allahu në gjëllë me të një muaj. Ama pa ja dhonë hakun punës. Kështu është, këtë punë dhe të në dhëmë nësi hoqë. Sa du që bëjt dua, nëse nuk ja apë hakin përgatitjes time kur dalë para jush, s'mundet me dalë e bereqeshme, e sukseshme me ndikim fjale jonë. Nëse na s'përgatitim, nëse na nuk lexojmë, nëse na nuk mendojmë për atë që flasim, nëse nuk e shohim, se çka realisht është problem në mesin e poplit tonë, besimtarve tonë. Andaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Walakinnakum qaumun tastajilun." Ta ju jeni njerëz po nxitoni, po i përshpejtoni proceset.